Po jam sy në stadiumit të qytetit, prandaj tifozët skifterat me padurim po presin të futën në tribuna. E deri sa kuqe bardhët i mbushën shkallët, rivalet e tyre intelektualet tashmë e kishin zënë vendin e tyre të zakonshëm. E ata që nuk arritën të futën në stadium, gjetën vende alternative për të shikuar ndeshin derbi të javës së 7 të vala Superligës së Kosovës mes Dritës dhe Gjilanit. Kur futbolistët e dy skuadrave zbritën në fushën e blerth, atmosfera u elektrizua. Intelektualet dhe skifterat zbuluan koreografitë e tyre. Atmosfera krijuar në tribunën ndikoi që futbollistët e dy skuadrave të luajnë pa koncept. U desh të kalojnë 23 minuta lojë që ekipet të krijojnë një rast, Ekzon Shabani i Gjilanit me këtë gjuajtje të stoi kapitenin e Dritës Artan Latifin. E për disa minuta ndesha Drita Gjilani u ndërpre, pasi në fushë u hodhën mjete piroteknike. Pjesa e parë u mbyll me këtë gjysmë rast të Dritës, që ishte i vetmi gjatë kësaj periudhe. E me të filluar pjesa e dytë, takimi u ndërpre sërish. Shkaku i njëjtë, hedhja e mjeteve piroteknike. E në fush, Drita startoi më mirë pjesën e dytë, por në këtë rast maqedonasi Blazhevski nuk arriti të dërgoj topin në rrjetën e Gjilanit. Në anën tjetër, gzimrusi dështoi edhe njerë para portierit Artan Latifi. Derbi më i madh në Kosovë u ndërprej për herë të tretë. Kësaj radhe, policia Kosovës dhe tifo grupi intelektualet shkaktuan tensione. Emocionet nuk mundi përmbaj as treneri Gjilanit Arnur Marina, që pas protestave të shumta u përjashtua me karton të kuq. Fushtrimin e tij e shprehi me këtë veprim. Nga loja u largua dhe mbrojtësi Dritës Erdin Hashani pas kartonit të dytë të verdh, duke e lënë skuadrën e tij me një lojtar më pak disa minuta pa përfunduar ndeshja. Ndërkësh treneri Arnur Marina, instruksionet e tij po i jep nga tribuna e skifterve. E ato u realizuan në minutën e 97, kur Ylber Kastrati shënon për Gjilanin. Fesa në radhët e skifterve ishte e madhe, e përkundër se pati 12 minuta loj, për shkak të ndërprerjeve të shumta, Ylber Kastrati doli të jetë heroi Gjilanit. Me golin e tij, skifterat fituan minimalisht në derbin kundër Dritës. Realizatori pati një porosi për të gjithë ata që dyshuan në fitoren e skuadrës së tij. Unë kam shpreh gjithmonë që baballarët të qytetit e caktojnë fushë. Dhe në fushë na e dëshmojnë se kush është baballarët të qytetit, si në fushë ashtu në tribina, e dham leksion të gjithë. Kurse treneri Arnur Marina e pranoi se nuk arriti të kontrolloj emocionet e tij pas atmosferës që u krijua në tribuna. Nja 2-3 faulla të cilat ishin bas të gjithë neve ishin kontra faulla, mirë po unë reagova pak më vrollshëm dhe i kërkoj falje të gjithëve për reagimin tëm. Ndërkaq treneri ardhur një javë më parë tek Drita, Amir Alagish, tha se skuadra e tij do të përmirësohet edhe më shumë. Jam i kënaqur me lojën e ekipit. Kam ardhur para një jave dhe nuk mund të ndryshoj gjërat si me shkop. Falenderoj edhe tifozët që na përkrojnë edhe pse jemi në fund të tabelës. Ne do të rikthehemi, ju premtoj. Me këtë fitore Gjilani ka arritur kuotën e 13 pikave, duke u pozicionuar në vendin e 4-të, kurse Drita është e fundit me vetëm 3 pikë.